e qytashin Agoti. Bravo, bendi Robi Plakët kur don vet, mirë mbroma edhe sonte me Klan Kosovën, Robi Plakët kur don vet. Faleminderit të gjithë juve që po na ndiqni çdo të diel në orën 11:15, ka ardhur po vonot 11:20. Çit vikendin e kaluam që kishën Zvicër në aeroplan. Njoni tha, ka ardhur po madhën nani, 11:20, aty thash, ajta se për 5 minuta su bukur gjë. Kështu që ju që zdoni mini fishklimat në YouTube, e ju që s'keni qef me një të shome, atëherë këshërni direkt në Klan Kosovë. Sonte të kemi një dy musafire shumë të mira, bendi, sonte të kemi Gencin këto me kitarë, edhe Patrisi që nga ka orë nga Istanbulda, jo po Izmira, koncert me Filharmonin, mentori së ordhë heqë, si më të full me të, po shkojna me shponzëra, këta në Zicëve në Gjermani, shtras shumë, po kena shtras, këta sën, adin e kanë shë, shtrase, street, shtrase, edhe njoni një farë organizatori, koneki në Zicër, konekis që të shtune, tha e kom me dënë, tha edhe shtupësat, për shtupësat, po, edhe që shto shumë shtras. Hajde po vazhdojmë pra me shpënzura. Mujqet me ditë kush është shpënzur jo një parë. Hajtë mujqet me ditë, bale, të jam drunë e kështë. Cili e këtari? Lashko, baba i birav me babën këtu, pra vesh një birë me shishe gjelbër të është, ma e mira. Kështu që je, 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 ma e mira, je si Gjerdan me lira. Lashko, mos ju doni birë ma kvalitet, rajon nuk ka. E për energji, trend që shtu si temën, është ko gja problem me pas, ajo shkon me të leme, po edhe me të bleme. E bleni redrejnë, edhe ta knonë shpirtin. Energji edhe të natë mirat. Ndash para fitnessit, ndash para... Edhe para seksit këherë së është keqë me përdur. A mëne e para se me ra me flejti, ke kry ketë senet, ke pi birë, ke pi redrejnë, e shpërlon shpirtin me një ujdea, ma kvalitet asë në rajon, asë kërkun heç tjetër përveç deja së në gjonë. Po, qëto sene për mi ftuf, se këto po ftuf zbojnë me pitë në zeta, se t'ka berki. Qa po ma qëtë një që gjako halin që të nëndë djatë që t'ka mërmonin, fërë t'i keshët me foret drenicës. Qëto trijat për mi ftuf, se këto mund zë zbojnë, po edhe që do një minë zë, edhe mi ftuf, do një me shku ngo, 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 që ajë gëstivarë, ngërenje! Gërenja pro me qmimet lira dhe kvalitet djetë ta një jetën kvalitet të konë. Jena rritë me të. Shëqyrë që të kena gërenje. E une po vazhdoj me temat, temat për sonte jënë kështo. Pse bre, alo vazhdojnë që kjo bre, a është vishtena dhe në kitë butën, vjehra vjo ka një notin. A nashta vjehra të në jam beqasi? Gramës që po kështi të fola vjehrës gramë qëre kë balkonit pi mungon një kësi farco pe gilindirit aty edhe qëre e që shponijet pi mrenshmit nusja që u vjehrë dhe vjeni kafe në Balkan se ku hajë mirësën aty që e copa që po mungon që aty pështetet e Ljoqka nese shkoj me tjetërën. Lojmet që unë jë më rohër nga kryja ime, jënë të paverteta. A këto, s'kish mujtë me t'a ly, as kjo make-up artistja e klonit, që më ka ly ma herët mu, qështu.
E paska sa ka tu. Ama dhe kuj paska dhe një do grushta, se qërja dërën pak të vrome. Ne se gratë du të mi dashtë, mos i dashtit ndajeni, po me rezban. Që kjo e treta tem, a di që tojnë ndërmarja dhe sipërmarja. E, sipërmarja është që kjo, kur të hypë sekretaresha mi të avëlin. A ndërmarja është, opa! Qumër, qumër, dhe të piktuit. Kushu i këtë? Mentori, ku? Edhe, e katërta me radhë, Moskvë të pesta. A i shmartu Filonia? Po, bre, kesh ndarësëm, anë e këtë e vala super ndarësëm ka bo, kesh investu këtë gjatë. Anë i nusëja ke e bukër. Valoj, nusën smujta me po se... Smujta me po fërt në ftyrë. Se këm këqyrë në ftyrë. Ku me këqyrë nusën në ftyrë. Kusht i ka fri banonet? E pesta. E, edhe ky loçka po shëtit shumë. Ka qef kështu me shëtit edhe në kur i shetë do që si tabela do emnat qyteteve atë katuneve atë qka. Që qëfar tabele? Pi dhe jarushës. Do atë dhe në nalë me kjere ka bo Allah, hile që të më fëtë, tja që i Robertit. Apo dhe me shku për shkup, jo më mërvlon, pëllë thë arushës. Aha, që djatha se ti, që. Arusha kështu të prit. O, shqyri, kom të musafire dreqa sonë të jasë nëvën. Se bash, në pëllë thë arushës më këshin qurë. Hajde, pra, shkojmë, pra, me basoletat, se pëmdo këtë tema të krynë. E, a dini që ako të re? Rëbi që rëhët, kur dënë vetë. Ku mos më gjeru që shmi ka bua deja, shkronjat më të vogla i ka zgjena ty. Ja, s'ko faj kjo, po, unë e që një gjash mujës për shamir, afer. O, është gjo normali. E vetë njoni bobën e vetë. Alla hileve bobë. Am kini adaptua, kështu nga adin, am kini adaptua, qa puna jeme, por zëtë i ka zëdrejt. O, pisi keqë. Po me pas adaptu, Alla ila të mërmenja që të kisha zgjellë ty. Po e që më qafe, se loj me t'janisë e qëtash. E thi njoni profesorin e vetë në telefon në tretë natës. Alla profesora e qutë. A ju valojnë gjëmë kesh. Unë jëmë të mësu halon në unën të qivësha. Pisi kesh, po profesorin e laj ka ne qutë dhe në tretë natës. Dere sa se ka kry shkollën. Ato shkollën. Shkon djali me tri femna në shpe dhe e pyth momin. Oj mam, mu ish me dit cila femna e pështu me trijave. E, nëna vetë kështu me sigore. Që kërë në mes. Po, është zotë i mam, ku e dite? O, si ka i të dera, ja ka njësë me shku nërva. A, që kjo është interesant, i përshëndesin të gjithë po listë. Bëllë më karo me të regu që si Barceleta me pëllet s'po si ndonë. Edhe dyqysh gjithmonë më përshëndesin edhe silën mirë. Një pëllet s'po shkën me një fermë edhe po i thot atit fermerit. Po du me i kontrolu fushat kënej, më s'kona i drogë të mjelme. Miri, thot fermeri, po më s'kët e që e fushat që atje edhe e bërë me gjishtë cila. Vecë që atje më s'kët, lotë kam. Aj polisi i buhet nërvazë i thot, qërët e averë. Unë komorë me leje për shtetit, me kontrolu edhe shtin ndorë e nëzirë begjin. Shtin ndorë në gjepë e nëzirë begjin, i thotë që. A përshet që të begjë, me këto kom drejt me shku ku du, me nalë këndu e kur du, më spet ma shëma së më svelë kur gja, o më rëm vesh. Fermeri i kërkon folje, thotë falë, Allah hile, po, edhe e shë policin të bërtit e të ikë pej një demit, beka, i madhë, se u shku që aty ku i tha këj mësë shka. Këj fermeri, i gjunë ato pajiset e vetë anto, ka frot të gordë edhe bërtet. Ka zëja beqin në unë të qivësha. Aj, biki. Jela se shta polis një komarak se më kanë dhe nuk grunë, ljopën. Ako, biki ljopën grunë. Qërë?
Punonit një autobus në semafor edhe ja bën do rëmve të vegjel që i lojnë këto gjomat. Lomi gjomat. Ki këthejet, ki njoni, gjithën një maj madhë, një maj vogël, të vlasni. Edhe ja njës me vërtit. Bravo, babush! E disha që sot kina me kap një tender të madhë. Ta, kemi shumë kolegë edhe janë shumë talentume edhe njoni për tërë u patë prekë gjatë pandemisë kër i këmë tregu në do kësi fore me rëmë. Ka fore me Gjakovart, asha ishtë dorsë Gjakovart, mu i dhnu edhe Drenica dhe Malisheva e ku do që ka vica, jo. E njoni për Shqipnisë u konë që edhe ka me thirë më safer të e ka me re nërë syketve. Kisha adin, pa të shkujtë Facebook, diqka adin, kështu, qa ki ti me njeve. Qa ka me posën e me juve, allo. Këna një mirë, edhe kongë të omorim ka pa, këna ki një thy. Po, shumë i kanë fani foret edhe jenë fani se qysh folin edhe jenë shumë të hareshëm. Edhe një muzikant, një sintetizerist shumë i mirë. Tu bo muzika, adin, rëmë. Edhe pja bo njoni, ue, qysh pi beshe mëre për mi e sintit. A, tragedi familjare e kena. Ka dosht me thonë trashikimi. Aj, dy rëmë në kerë, me një gotë trash, edhe ka rëmë i kvecë, ruj besh ty blak ma qëra, vëbaj, ka dalë se për rëmë, kënë më rëmë, i kënë sponsorat për senzora. Edhe unë i kënë senzorat këtu. E më zdoni për teme. Shkojmë pak më marketing, edhe më ndej me një dy musafire keksi. Kena mu knoqë. Erdhë pranë vera moj, jo, po. Erdhë momenti ma i bukur, ma i mire. Sonë të kena mu shkri mu habet me dy qika qash lezeshme, qash dreqa. Po, mos paqim pos, mos afer, dire që tash për 2 vjetë që i shkojnë këti formati, që to janë. E atë janë, please welcome, Shote Baraliu! O, mi se në erdhët, o, oranxhota jeme, edhe... O, në mirë se të gjetëm. Jemi pink. A mujtët? Mirë se ju gjetëm. Uf, fjollë, e drecë. Kena lejtë. O, një që të fjollën edhe që të qotëm. Mua pe i kohës këndërbejt në doket. Kërë jebë e s'këndërbejt, që ka që. Kërë jemi një ovna. Kërë vishë të këthe që të fatë. Se fotografi që i ta pëm doket. A kini mujt? Valoj, që që të disa ti mlëj, haletet. Se mi mlu ju qika të reja, jene pëse mi mlu? Kjoll? Së përdi kam janis me këto dyjat, se të dyjat në kam shumë të shumë të shumë. Po, apët. Qëre, kur tha në fillim, tha, andoma sa të dyjat, tha valoj, të dyjat e shkon mirë. Për me hi me në vatin. A përdo një uj, bir, a kësi Red Rain? Që uj, vë në përdo. Uj. Më në është me qërë, kush më të dhira të? Mami. Dhe më rëjë. Ej, Fjolla, pëse bre je qështu? Qështu qështu je qështu? Pëse je, e dhe? Pëse jam originalitet, po thu. Ori, originali. Bak, qashtu, që s'kisha ditë mu përgjith me pas vetë mu qështu. Se një me kur je originali, ke po? Po. Mas mirë të, adhe në dhe në kretë intervjist atje njëjtë. Po, veç, adi qa një problem. Të na. Këtu po, të na. Po, adi ta minjet të këtu po. Veç të na janë këtu probleme. Se në momentin që ti e originale dhe je vetë vetja, këtu direkt ta marim për dëpsi. Qëre, me po me ta marim mirë, pa për dëpsia kje që ta marim. Pa për dëpsi se po me marim. Po, na edhe i marim, po edhe i dojna, që tu është problemi. Qa është, është. Atja u kolli, pa që ti të që ku kam këtë digitronin, këtë tim ja vëj. Shot, që sa njëhen një bashkë ka lajile ju dyjatë?
Fjollën mas pari e kam këshike, zdyti e kam shoqe, jemi shoqe djetra që sa ko, por nuk o qërim të nkuëm bashk, po ku dhe që ta komi, ja nisi mua betin aty ku e kemi lanë. Prej, mduke se prej si njifemi edhe me ty e bashk. Isha, Allah, si një lanë mua betin aty si ata... E, ku metrë që që ka po të hetë me kohë për mjetë. Ta si t'i kom hi, ba me. Si t'i kom hi, po, ku në arrushë, sa po. A je happy me format e trupit? Po, Robert, mësë me të rejtë, unë jam që tash ma happy se kur i kom pas 20 vjetë, se femna kur e kalën moshën 35 vjeqe, din me regullu pak standardin e vetë, din me ndrejq pak trupin, din me zgjith njerës, kështu që tash jam bëjegi happy, edhe me trup, edhe me gjitha. Këtë miski? Jo, ishala shpejt. Shumë shpejt, ishala shumë shpejt, po fëmi s'ki, po. Jo. Unë e fjolla dhe sot fëmi t'i kena, bre? Qështë? Jo, unë e fjolla, po kështu. Po dhe, edhe fjolla, s'ka ndryshu heq. A po kalzën t'ja, unë e po kalzën që sot nja. Shumë mështë. Një 15-16 i ka posë, shumë e rejo konë. Shumë e vërtej. Kalesha me mamin e fjollës. E përshëndesim se, e poshtë e thijin telefon, e përshëndesim hajgare. Kjo është formati e mos qështu që me bu hajgare më ngutë. Kur ki me lansu kongë, tash të kthejem pak në kështu... O që tash jam të i bo një 3 projekte, i kom realizu, veç po prez videoklipin me gjiru dhe besoj që shumë shpejt më nxjerë. A e janë qashtu klipet që i bënë gjithmoni, i bënë të qartë, a i bënë... Po, dy janë qashtu, po edhe një është ma baladë. Ma balada? Po, ato ja kom kushtu fëmive, vajzave. Po, a? Po, edhe mendoj që kom e qenë një projekt, ndër projektet ma të mirat mjët. Nice, së ti s'ke posë baladë kur, qashtu, i ke këtë kongë, ti ke posë pak... Po. Ma provokuse, ma rritë, ma shtu, ma... Pak, se jo, me ndryshu. Po, dhe po, super. Të rujtë zotit qikat, sa mirë që pja kushtën kongën qikave, edhe një dy kongë tjere i paske për djemë shqiptarë. Ta shutë, që akotë rejtë. Shutë, që akotë kallë dhe, përveç fitnessit, që merësh për momentin? Robert, si që din të gjithë dhe te, unë jam një aktore, 4 vjetë e fundit e kam pas një pauzë prej profesionit e emë si aktore, kove të fundit jam angazhu me ndy seriale, për ndryshë unë e punoj me një ndërmore shtetit, ka 4 vjetë, jam në zyre si drejtoresh aty si carë, edhe mas atyit mjerna me fitness, do me thonë gjithë shka. Drejtoresh? Po ta është një gjysë drejtoresh, dhe kështë të arë drejtoresh. Am kështë e qitë i punës me punu në të tjetë me ta bëtë drejtoresh, ato ka lesh. Po është zotë, të e Robert ma, se të e dinë që ako me këmë shqipun. Patrisa Fonina, jo! Po të vishë, atin edhe... Edhe Covid fundit jam angazhume me një serial që djeja filloj tre vlaznit, janë gjithë artistat matë mirë të Kosovës, pastaj angazhume në serialin Akshami me Gjylen, pastaj sa po përfundova, do me thonë, sa po doli premiera një filmit Bomba, që është një prodhim shqiptaro-amerikan, kështu që gjitha nga pak, po dhe fitnessi mu ka bo një prioritet i jetës tem, une i adhuroj njerë që mirën me fitness, ja kum një si hajgare, po tash mu ka bo pjesë e jetës, është edhe një kulturë, Robert, në momentin që ti mirësh me fitness, se ti e din vetë këtë... Shazdo në depresion bikur së shkërë gjatë verës, si së më i kore gështë, pishtatorit dhe erin maj, shumë ma mirë njëhna. Po... Nesë edhe kërës po njëhna pjanë që e zonin, atë nëse ja kum njëse ushtrove, sështrove, fjolla, gjethë e konë. Gjethë, po. Oshtë pak gjenetike, po dhe? Gjenetike, po edhe nuk është që s'kom bo fitness, s'kom bo fitness dhe adhuroj. One për fitness asane, po qështu me... Po në qëtë kohë jo, nuk kom bo fitness. Vishë për ri. Që, të thonë, me fjollë. Ka Shqipnija e konë ma frekë. S'po guzën një. S'po guzën, ha? S'po mama më gjitha. S'po guzën në ngusë t'i vre. Tire, që po thëmë. Ti edhe... Një problem që i ke posë diqka, e ke të regu kështu në për intervista në e kuna jo? Nuk është që kom folë shumë për këtë përse, s'kom dashtë. S'ke dashtë, po. Po, ma mirë. Me një femën si ti që shtu që, une me konë në i gjykatës ose në i kërësori i policisë, gjitha dita kësha po qërfiollë është problem shumë i madhë, a gjinja në Shqipni, vrojnë, prejnë, qka zë bujnë, edhe harota e punë.
Po thonë dhe Shqipni, gjithë kanë bot, ka që si probleme dhe kalojnë shpejt. Po kjo ka qëllu seksi e mira, një knela i shefi, po gjdo ditë. Fjollë dhe një në shkrim ki haru me dhonëm. Po hajtë kërë dhirën tjetër, jo dha dushmorë, se kanë qëtë me po. Qa ka po qika kërë që një të vjeti ka vro, po se nësë po... Jo, qa ka qenë puna që... Ka qenë puna për një armë. Për një armë. Po, kur gjithë s'ka qenë, edhe ajo s'u ka përkitë mua s'një herë, po qashtu ka ndohë... Qashtu ka qenë situatën që atë ko, edhe po. Po, ato, s'kisha dash me folë shumë për shqipëse. Hiq, bash, qashtu pe krymi që mundu me thonë që djetë që... Qashtu, s'ke bo nëjë farë krymi ku me di qka, dojnë me të po, kime shku një disa herë, kime shku... No, është na përshkujme edhe për qefë dhe në Shqipëni. Qëta që zbojnë kërgjë me nëjë që i bojnë zanët e mdoja, a qëta që i bojnë vëlloj... Qështu ka shku gjithmonë, po... Kalojnë ma mirë. Kalojnë edhe kja. Ishala. Jetë që i ke mirë, i ki dy vojza i kja, po. I këshirë punë të tuja, kryet e e punë. Që ki ne fërë probleme, vetë që të më thirë. Na i fërë më zgabëm e më thirë. Për hirë dashuris, a e kështë do një burë për një grusë? Qëfar pëtje e ronë? Qëhe? Unë e jo, nuk e kësha do. Aj, nëse do mu do? Nëse do na, ose nëse u do ma herët, është i dërsen. është i dërsen, ama ty jo. Unë e do ju, asë një herë njëtë. Bravo me mësusën. Edhe një pytje për të dyjat. A do jeni pjesë e vlot madhë? Unë e në përsa që jam. Jonë së përshkoj se përshkuva fitoj qmimin, kështë që ma mirë së përndzeri problem. Kështë një ojro. E, kështë më dollë për krizë dhe za. Po gja. Jo, Robert, nuk jam. Ftesë nuk u marë dheri tash, nuk i dhjet. Unë e vjolla e kena problem, kena thmi. Po. Unë e di ata që jenë kona të mrena që kanë thmi edhe adhe në sopa të në mërzit. E tu kajtë në stëpa të janë e këne. Po të kazë edhe të edhe one, një ome po me shku, maksimum e di që përshkaj dikur në Amerikë, adin koncertet në Amerikë që janë, ti së më nëshmu këthy, me adhe këndit, këmë shku edhe për një natë dhe më këthy, verës. Po, qëtash që këmë shku, këmë e najtë, dy ome. Vetë që në e di sa më rëzit në pare nëjna, u këtën se... E së diskutohet. Qa shtu, prind, kur bëshe... O, është një sakrificë, kur futesh në spektakle, këto emisionet ndaje, sigurisht që sakrificë, po tash njeri e matë prapanicën e vetë a mundet apo s'mundet. Unë për veti ftesë nuk kam marë, po tash nuk i di. S'ke marë ftesë? Ja, s'ka marë ftesë. Pse kumë apshetë se... O, tash e thëmë ta? Tash e thëmë të po. E di që në të organizu te për mi, di që ka kom e konë nice. Pra se me Shqipni, se Shqipnia, me të kalëzu drejtë, së më ka pëlqy interjeri, dizajni, mërëna që kanë bo, pak, këta jënë të bo diqka te për mirë, hënë 100 dit atë joja, so kanë me shënë 120 dit, bilet është bukër dhe mirë. Bilet kënoj që banorë, po. Do kuzhina, koja, nonën, Lora, Ylberg, e do njyra dhe të lakirata, e do njyra që kur të rinë ti nën stëp me një vendu, të me posë shumë kujdes, fa njyra shtinë aty se nërvëz bosh. Po na, i këna marrë një mësem, na në Kosovë, jo, këtë Kosovës din me bo emisioni, din me bo spektakle, veç Shqipnia. Normalisht edhe Shqipnia ka spektakle gjigante, po edhe Kosova ta shka rrit, ka ble teknik, kanë bo super televizionet dhe bëjnë spektakle shumë të mira, dhe unë s'kam dyshim që ka me qenë super spektakle. Kosovarë të bënën atje shonë. Sigurisht. Që ata pak sa kene e bënën shonë, kështu që edhe... Kosovarë gjithmonë e kam bënë. Gjithmonë, valojnë. Jo, mu lavdu, na jemi një, po, kështu kur krasonë, nese, demek, s'kini me shku. Mu më prita që kena mjë po aty edhe jeni të mirë aty. A kështë pas qaj për shamë ti mu konë unë aty? Po. Po ku e dindi, a jam agresive, as jam agresive, unë mes ka të muarë. Po, lidi ketë, vëllë agresive, jem bërë, aty e mazë. Unë aty s'ko kush që më dojë. E, di. Qëra, ma, aty është problem, qërë, qëse se li mënët me hi, me thonë hi, po, që shri edhe në gjanët aty, ti nuk më nësh me menu prej që të ashti që ka me rjedhë aty, se aty mund me ndozë gjithë shka, bu këptojnë, presion i kamerave, është, ko gja një farë përgjësie modhe, për me nejt e mbyllur, nuk e di, dikosha e ka provu, ata që e kam provu, në ashtë adhe që jenë konë bërgë, ose në ajsen, a, është është to? E përbalojnë, po do që zjënë vëzu, mu më shëllë me anë, dhe më bërgë, e kam problem, a, dikosht arsua, e kam problem, se e ka njëtën shumë, në të shëti të dole, po, edhe është problemat e me bo, në byllja ka me qenë shumë e fështirë, për me ndoj për VIP-të. Unë e vetë më vëmë,
Ose veç me një femën, edhe se merë gjumë i denë sa ba, leti me aty 14 veta, kur dhe piskom. Po, edhe që shqira mësuna me pas jetën të nkuon... Po, të në levizje, po, të dolit, edhe mrena. Ne se mështë janë bojmë tash bajat aty me që kanë me hi, po... Sigurisht. Unë e kisë mep me hi, po. Më las ka lezet, pa ty e. Mështë i shko në misioni edhe qika besoj që i shahi. Edhe kishim flejt atë të trijat. A komë si, po. Një më të kreveta, single dhe vish një trash. E të ju si komë të ti në më në ditës. Ej, po shkojna me një kong nga frëzina mui e dehur jam, apo? E a dëshruar aje, e dëshruar frëzina. Fërvec që dehur. Shkoj pa me frëzina mui në dehur jam edhe kthejem pas pak. Su mërzit një qika, unë e kom edhe part 2 të shpënzërave. A kimi në ashtin e vitë me thona? A kini qef? Unë e kejtë mas dëmlejtëve, pa shafa, aminë unë kejtë mas dëmlejtëve i kam. Por zote. Për verëzë kësi të rana, që së mune në muquka dy ditë. Ja, Allah, unë e kejtë i kam kështu me... Po ti kejtë i din vitët e tona. Që ki qef me të regu një, se e di që din, është mirë, ama ne e kemi një rubrika Pullat e Robertit. E kemi një tavolinë edhe kena me hongër edhe kena me aktru pak. Po. A bot ka një telefonat edhe në du të me aktru që po folim, ja të regaj mani. A që do një ja të regaj qëtash? Ja që. Kërë, 4 Points e Sheratoni një konë, Marigona Residence, Sheraton, ha? Unë së më konë. Jolla. Sëmë një që kërë, ojëm konë. Qa po do në thonë, në që sëmë. 4 Points e by Sheraton në lagjën Marigona Residence, spa, restoran, të nëtë mirat. So losi, qëtu ku e një ullju, këna mi që të honën tjetër mi depilu, se që shënë ju ka rikë. O, dhe kështë. O, dhe të jënë të ashtë. A i të gjërë.
Me të gjirumë. Që ishte me të gjirumë dhe re? Që re që kja? Që më hapare e shlirë. E merë me veti, i nolë ketë dritat e banisës, veç të avezë. Edhe i deshesh ati në loqës që të që para saj. Qëpar fati ka mune me asë për e dhe. Edhe e puna t'ja, jo, e që s'kime po mo. E ti ve kime po. Pra, Solosi, kilometri 4 të Prishtin Ferizaj, shkoni edhe vizitone se javlen. Ju që vini prej jashtit, më si më në një familjar të juve, edhe ti kisho që jashtë bëllë. Ne për Belgjika, ne për Zitra, ne për gjithë ka. Bile një eki me vetë, sonte. Që shë kua e mënim? Vlora. Vlora? Vlora. Vlora me F. Po, me F. Farije, hajde, të ja haru me njerë. Më si thirëni familjarë të së shështnin Saba, apo vjen me mon aeroport? Golden Rent-A-Car, kere luksoze, s'kun po dhe rishtash, kështu që muni mi thirë edhe mi rezervu para se munis edhe s'kini nevoj mi lodhë familjarë të juve. A Eris Komi është agjensioni për marketing nga jashtë për Kosovë ose për Kosovës jashtë, vizitone eriskom.ch. E lojën e hevë si të kena me bo pas pak, mas që të më kalëzën shota një një bërsëllit. Qyqe, po bërsëllit. Ske dhe një bekoaj në unë. Po krejti kam, a di që kam probleme, se të rëgohë me hoqë, po prejken hoqë alartë. Ja, zbon, asë nësë rëgohë. Rëgohë me policë, prejken policë. Rëgohë me mësusa, prejken mësusa, të nësë përdi ka, veç me një plakë për të kallë zënjo. Dhe në gjysë. Ja, se prejken, a se rezë është, po ti besoj që e dinë të... Në kështë prejkë të lojnë që të jetë. Prejkë në nërta volinë ka pak, që shtë po kështë... Kure kam vetë ta ka zëjnë një historie, kure kam vetë Robert De Niro, i kanë thonën, cilë të skara i ke marë mas shumë të njëtën tonë, në karjerën tonë, i ka thonën, ato që i këmë botë seksit, o skarat më të mëdhajt i ka marë. Që ato me kështë të pinë? Po, se gjithmonë ato që në atë seksit, Në që këta Robertat ketë, këta Robertat ketë o këla seksit. Po, që po t'ka. Hajde. Ua, po, jam jau shumë... E di dhe mu kërëm shtinë që shtë qekë. Ani kustojnë, haqë shtina me kesh, a dhe në thuti unë me pull, jam cërtë si robotëm, ja njës me shtim me kesh. Ama një vetë për shakë? Êshtë një autobus, dhe po hinë do djemë për, po dojnë mi dhunu, këtë femna komplet. E dinë besoj që të vetë. Jo dhore me taksi shpesh ka hinë atë. Edhe pu hinë ata, rap, hinë dhe desh i krejt, edhe ja njësën mu desh ato qika treja, ata me mas, ka njona që o të lutën pash zotin, të të bëna neve mëtën, qatë dush, të të plakën me se prek 90 vjeqë. Edhe ja tha, kudra, shumë për të folla jo goj, laka, laka. Kishë më si përzit janin? Qëka i në gjenet? E, plaka, bëllë, me nësme ku ka konë. Po tu plak, tu. A kishe mujtë me fitin në jetën personale me një djallë si Byli? Jo, si Byli, jo, normalisht jo, shia ja me amas pari unë se marrë më të vjetër. Hesh. Pra gjenerat është taj? Bylja? Byli. A ti se tash më suhim Byli, ka dhe një ri. Sevdaia, Sevdaia, po Byli në rol është një djallë shumë ai vjetër që ka me të pamartu. Edhe unë s'kisha mujtë martu me Tomës me të rajtë. Se për gjëna së martuat njëri, njëri martuat për që? Bashë që ashtu. E kur e kinë në menë me, kështu, aja kinë... Se diva, lojë në sartë, të bëj menë, në prishë në planët, kështu që... Hitë për bëj menë, kështë del një i mirë, kërkë, t'ja në gjësë. Qëre, vetë na mu e fjullën ty besë. Hajtë me bënë e vishë një fëmija, Allah, i dhe që më burë. Po, a di që o problemi se, si e deshte, apo nuk e deshte fëmija. Kura t'ja zavër e vishë me bënë a fëmija dhe zvynë sanë. Pa shazu, të vishë pengesë. Po t'ka zëjë që të... Vishë pengesë. Po t'lidhë, fëmija, pasaj t'lidhë, ty të njetën t'lidhë me partnerin për ato. Po t'lidhë, t'asht t'i kam përparu edhe shqiptarës t'i ashtë. Përpora s'ka më këzu. Raportet mira. Qërëm, fëmija rritet me dashuri edhe me kujdes. Nuk ka lidhja janë, ka njerës që janë, i kanë dy prend, po... Lëm. Lëm janë edhe nuk mujnë më kujdes për atë fëmi. Vesi e se fëmija të bukështu si me këshyrë të njërë. Pse? Se aje të e gjytë me papuqe, aja me shpërë. Ma të një rritet një fëmi, më konën vetë ose me një prend. Edhe dytë, kur kanë marveshje dhe mirë kuptim, mi arritet perfekt me dashuri dhe me kujdes. Shumë e vërtet. Unë e ta qesë djallin klas 5 direkt me kurs të anglisht. Me qëndë. Pak që e qëndë ati sa të problem. Direkt. Vesh në autolari pak shpesht.
Edhe aty. Aja mësusja ju, djali jam dushme një klasë parë, mu momi më ka dhënë 5 në direkt. Aja në nësjetë latë mija. E, qa me bo, tashtë, tashtë ku kush me kërku. Qa me bo, du me. Nuk po rrim bashkë, krejt pundon, zemër, se së lijetën. Në modë është. Bese unë e mbashkë se kam këtë problem, po s'ka ardha la, kismeti, të e li. Ti le kismetin, nga mu thërej smetin. Është një djallë, po fëmi. Po fëmi, po në edhe qka, që është gjoja ma e bukra dhe ma e shtrejta është fëmija. Ishtë knasë me ty që është dojë garegjike, sen, anë i këni. E kësha po jetën 5 minuta. Pasha, zotin po. Nese, apelujmë një loj të hepsit me pullat e Robertit edhe të shofim dhe qyshjeni me aktrim. Shota garantë se ka problem, po asë fjo, allo, allo, nëse kjo dreqështë. A, ki me bo një me telefon që kemë na fëtëf të dy javë. Kode, e jem pas pak me rubrikën Pullat e Robertit. Erdhë koha pra të rubrika Pullat e... Ajo kini... Petritit. Monin men, po dhe Pullat e Petritit. Gjithë të moj men. Na petare, a? Petriti ka shumë pulla, pik, pik, pik. Qërë që e bashkë, për qësa e këna vjellë, për që të e më pullat e Robertit nga Heps. Me që këto pulla, mashallah, i koftë kërë. Këto pulla e në shumë të rëzikshme. Tasha, është pjesa, ku do të me aktru ka pak, që shotë... Me së nashe me prashit? Jove me prashit, amon puna. Hade, ti që së të syza që unë, po të bëj, a pja bëjën e fjodës, a kësh më ka qepi para? Hajtë që unë pja bëj shotës. Shotës, a hajde. Shot për ta bëj një pytje. Po të vjen një ofert për një rol, një film. Po thot të jesh pjesë një skene erotike me dy djem. Pagesa për të qenë pjesë e rolit është 50.000 euro. Qëfar për gjithje do më japësh? Ho, që që ta është thira i loqë ka regjisori telefon që e të rëna e një në të gjithja. Alo, a? Kushon telefon? Jo, Hasani jam, normal që shota. Për film? Po, jam e lirë, normal. Qysh? Me dë? Eron koka, qa mi thonë. A, e për erotika, a? Ngom, nëse nuk bletë diqka me pak pare, bletë me shumë pare. Kështu që e përgatit një kamerat. A, qëja ke rros! Gërë! Në një ashtu një zero, a? Se sot, a? Jo, një jo, me jo, shumë zero, po qëfar me një... Kërë të kërë... Mi kjo oferta. O, loj, 500 që janë. Jo, jo, ma shumë një 500. Jo, ma shumë, se filmi komu shi, sigurisht. A ka dorë numëri, jo, s'derë numëri, këtë parë, shkujme në fjoda. Ama jo, na me dy persona, po me qatë regjisorin. Kërë re. A dhe unë Fjolla, je bo gati për medal dhe ke postu një foto shumë seksi në Instagram. Lojkat e komentet në foto s'pët nalën. Edhe paprite pa kujtu. Se këtu përshku në paprite. Paprite pa kujtu. Thirë në telefon një gru. Thotë, pse, a je fjolla t'i po? Pse buri em për t'i bën like ty e për të shkru në Instagram direkt e për thotë për du me taku, hajte në shpinë teme, e bënë në gruja e me dytë. Qërë të presin zilën, edhe qysha kështë e bëjtë saj grusë. Me shfarë drejtë e tira, jo, pëse për t'i bënë burin, thu se kjo pja me durë, pëse nga t'i bënë. Që shpiti e mësone t'a mojnë në durë. Ala, por dhëna, une a, po që zamërë në këtë burrat e ujë i të ranaj, ju veç burrin tanë. Valoj, këpëshu zoja moje, që me të bone? Tu, në ka lefsh mirë. Po, po, mija, kjo bërë. Kërkë, ja palove. Në, që anë i këni, që anë këma anë i këni, po, unë e shra bërë për më përshit, ja laptopin, sa i më laptop. Sa i nëjë tonë zbëm. Për i me me laptop. Po, misë një bile. Po, dhe, cila i të? E, so... Ta shku në robit. Po, për ty, ko ka... Shumë pyqje e letë. Ajde, bëni që të një api vetë, të?
Jo, tash më stanin të vazhdoj. Se zakonisht mi bojnë shumë të shtira, pa vrejnë shumë kështu të matë të lejtë të amasjane, nëse së përdo këtë që kjo diqka. Robert, ke vendos me pauzu në muzikë për një kohë gjatë. Tu kam bo bajat koncertet, nejat, njerëzit, dhipat. Thjesht s'po të shkojnë mo me muzikë. Menagjeri jo të thret në telefon dhe të thotë, vendos qëfar profesioni me nën të merresh. Kështu si je bache e në aktorin për nëpim. Ishma që t'ka mirë se t'i qka ka kom shtresi. Hajt, ma thuj. Halo. E, qa bune, papësh? Qysh? E, du buaj gore, apo ljumë këqe? Apo gjeni rakonve? Unë e me zgjetë profesionina? Qire lusht kamerë. Mas spori, të jiftë kare, asë e... Se me një dy dhipa shtë... Kishe thonë muzikën e ato, pa dhe dhipa që i kishe shti aty... Sta për jalla. Sta për jalla kur, qëre lusht. Menagjerin e kumë gjetën e vetë. Edhe profesionin e kumë zgjetë vetë, qysh në vezhli në udeshtëm. Kështu që, ti veç më nëshme thonë, së muj me punu më me ty, gjeni menager tjetër, a une me zgjedhë profesion tjetër, shonca nuk ka. Unë mene që të e bëjë mas mirëti, edhe vishtë përshëndes, lo që ka e me. Roberti. A, jo, lo që ka meda, ka menu që me medën. Jo, lo që nuk... Jo. E, jo. Jo, se ka problema i buët futballer me njerë, se futballeru kunaj. Në Gjermani. Ligën e 13. Po. Aj, kur të rritë të qëfar kanktori, ku më bujë, dhinë se kini jo. Ja, pa menaj, kësë është i shkurë që kështu. Hajde, hajde të ozën, qa. Më në kishë menajgjeri e më se zonin këtë gjasit në gjajshëm. A, po, hani di qka? A, po, hani ka qika? Qika? I madhë, bre. Kush i madhë? Që ki po do këtë i madhë? Ma i qara veshë. Ma shë zëvë, të shërë që s'kallat me vlovin të amë Patrisin. Dhe që ki ma... Ma t'ka dhej. I don't spin. Ej, ishte e knatësim ju posë, dhe jeni i kom haverica, besej që se kina të pru. Jo. Edhe suksesin të ardhmen, a kini me përshëndet në ekon? Qika e mollë, apo... E vogli është aja përmenej me këshyë këtë emision, po. Unë fa me përshëndet, po zbësoj vish nëse vish jelëshoj që të pjesën. Vish qatë pjesën, në jelëshon, po. Qyshë ku emri? Alaja dhe Lediana, ju dua shumë më një shumë. Tiru i zotit që i ka tjenë loqka. Kena mja gjithë shotës një djallë, me maru dhe kënë ishë. Bo thua, unë e gjem t'i du. Gjem dëna? Shumë këm qef. Që Patrisi më shka zëmë. Shka do që... Vesh bërë marëm të. Falëndit, Robert, për fjesën, më të vërtit u knaqëm, edhe e kumë pritë kështu emisionin që ka me qenë, të e pasë parasysh se tret jemi ma open mind kështu mendime, edhe ka shku shumë mirë, falëndirit. Ta ho zemrë, dhe ty, a kime përshëndet dikon, a i kia lo familje në zitën? O, është një par vizë që thëtë përshëndet nonën o e babën që s'ka nërdë. Që s'ka nërdë? Më për cilë. Jo, sigurisht unë i përshëndet familjen të emë, gjithë shokët e shokët që i kam në përbundë. Dhe gjithë ata që më dune, ata që së më dojnë. Edhe dash nërdë. Për momenti s'ka nërdë përshëndet. Po ta shazuasën e banë, me një njeri që ti e ki do një pitë. Që gjullën e kom vëtër për më doket. O kjo, rrit. Ko gjatë gjajshëm jemi. Në të shirit. Bash. Edhe unë e përshëndes krit ataj që i përshëndetet ju, edhe diasporën sidomas. Mos në lorë zoti pa ta. Po, sigurisht pa tjetër. E shihemi në herave tjera. Fajnë diri shumë për ftesën, suksese, kemi një emision për krymë. Shumë të mirë. Ti ki pas marrë jaun e kalume. Ta shtë të kohën e me këta. Ta shërë dhe apështë duke në shkru me bëndi, baba. Një kumë pa qefë diqka. Po, jëmë konsumut. Kishka e s'ka shmirë. E di. Do virusa, do sene, do dhe... E di. Së t'ka munu heqë, së t'ka ljodhë heqë për një odhët si kukëll. Jo, pak po, 1-2 kg i kishë munu kën. Po, a? Gjinja pare për javën më dopsu. Po. Në fitë nezane për sene, sosane, po, kështu që super pëtrin. Më zga pa mi këthi heqë ato 2 kg.
Gjithë janë i cuë, për shpullë të ashtë e hongër më njerë, po. Ej, natën e mirë, shifemi, javën tjetër, qao, robi plakët, kur dënë vetë. Ta shurova si të buku, si të djallë zisa, ma harove, ma shkatrove, mo, a ma humberinina. Ta shurova si të buku, si të djallë zisa, ma harove, ma shkatrove, mo, a ma humberinina. Zbrandoje të qeshje, por më thëristje si e mare mo, hajde, hajde. Pra ti vetëm qaje, zbrandoje të qeshje, por më thëristje si e mare mo, hajde, hajde. Në pjetore unë jam ullu dhe po pija vetëm, o veç për ty unë po vendoj amor, asi do t'ja kale shjetës. Në klan Kosova unë jam ullu dhe po pija vetëm, o veç për ty unë po vendoj amor, asi do t'ja kale shjetës. Pra ti vetën qaje, sprano jetë qeshje, por thëristje si e mare mo, hajde, hajde. Pra ti vetën qaje, sprano jetë qeshje, por thëristje si e mare mo, hajde, hajde. Mision u mundësua nga Bira Lashko. Baba këtu.